sotëm për rreth 2 orë, forcat e ndërhyrjes së shpejtë dhe RNE-a kanë ushtruar kontrolle të intensivshme në banesën e biznesmenit Ervis Martina në Fushkuqe. Këto kontrolle kanë ardhur si pasojë e dosjes hetimore dhe hetimeve të rifilluara sërish nga zero për të shumë kërkuar një drejtësisë biznesmenin Ervis Martina. Kjo për shkak sepse tre organet hetimore që po merren me dosjen Ervis Martina, Prokuria e Korbinit, Policia e Shtetit dhe Shërbimi Informatis kanë pasur informacione të cilat nuk kanë raportuar me dystyre dhe për të arsye ka nisur një rihetim nga zero të dosjes së Ervis Martina duke ushtruar kontrolle të imtësishme në disa banesa, të cilat ditën e sotme janë ushtruar në banesën e 40 vjeçarit në Fushkuqe. Kujtojmë që 4 ditë më parë ka nisur kontrolle edhe në disa banesa të tjera dhe zona të rëndësishme ku dyshohej nga grupi hetimor që përdoreshin nga krimi si vende të sigurta për të kryer krime. Kujtojmë që 4 ditë më parë janë ushtruar kontrolle në Elbasan, në Peqin, në Durrës dhe në Shijak. Gjithashtu ditën e djeshme janë ushtruar kontrolle edhe në Vlorë në kuadër të dosjes së shumë kërkuarit të drejtësisë dhe personit i cili është shpallur i humbur që nga data 9 gusht i këtij viti, pasi familjarët e tyre kanë bërë denoncim në polici se kanë humbur kontaktet me 39 vjeçarin Ervis Martinaj. Sa i përket kontrolleve të sotme në banesën e 39 vjeçarit në Fushkuqe, kontrollet kanë nisur rreth orës 8 të mëngjesit nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë nga RNE-a, të cilët kanë pastisur banesën e Ervis Martinaj për të kërkuar prova të ndryshme, materiale që mund të ndihmojnë në hetimin e zhdukjes së 39 vjeçarit Ervis Martinaj. Deri më tani nuk ka një komunikat zyrtar nga kontrolli. Çfarë ka rezultuar? Nga komunikime që kanë pasur me burime zyrtare të policisë së shtetit, ende nuk ka një vendim apo një provë nëse kanë arritur të gjejnë prova materiale të rëndësishme sa i përket hetimeve për zhdukjen e Ervis Martina. Janë marrë sërish në pyetje familjarë të tij, por pritet që Prokuria e Korbinit dhe Policia e Shtetit të kenë një deklaratë rreth këtyre kontrolleve të zhvilluar ditën e fundit, jo vetëm në banesën Ervis Martinajt në Fushkuqe, por edhe në disa zona të rëndësishme të vendit tonë, siç e thash, të quajtura pasi policia dhe Prokuria e Korbinit ka pasur një informacion të rëndësishëm për disa zonat të quajtura si vende të sigurta nga krimi që përdoren për ngjarje kriminale. Në këto zona janë zhvilluar kontrolle të shumta dhe policia e shtetit dhe prokuria kanë mbledhur materiale dhe prova të rëndësishme të cilat do t'i japin në një deklaratë të përbashkët e cila ende nuk dihet se kur do të bëhet pasi hetimi vijon dhe kontrollet vijojnë akoma. Ndërkohë sa i përket kontrolleve në banesën e sotme të Ervis Martinaj, siç e thash edhe më parë, ende nuk ka një version zyrtar nga policia e shtetit dhe nuk mund të themi që janë gjetur prova të rëndësishme në banesën e tij. Sa i përket hetimeve dhe kontrolleve të sotme, gjykata e Korbinit dhe prokuroria po ashtu dhe policia e shtetit ka pasur një përplasje pasi urdhri për kontrollin e banesës Ervis Martinaj është firmosur me vonesë pasi kërkesa është bërë 4 ditë më parë. Po, faleminderit Igli për informacionin.